Rusia pretendon se është afer marveshjes për pajqje me Ukrajinën. Ministri ashtëm Sergej Lavrov foli me tone pozitive për negociatet mes delegacioneve për katëse dhe pret që Kjevi të pranoj statusin neutral u shtarak. Gjithashtu shtoj se në ujdi do të përfshien dhe garancit për sigurin, dërsa kreu i delegacionit rus, Vladimir Medinski, njoftoj se Ukrajina është gatshme të pranoj një status neutraliteti të modelit austriak ose suedez. Këtë version e konfirmoj dhe Kremlini. Qmilitarizimi Ukrajinës si pas versionit Austriak ose Suedes me ruajtjen ushtrisë të saj, por pa pranin e bazave të huaj e ushtarake, po diskutohet në negociatat midis delegacioneve të Moskës dhe Kivit dhe mund të konsiderohet si një opcion kompromisi. Optimizëm për rezultate konkrete në negociata ka edhe Kjevi me presidentin Volodimir Zelenski që pohoj se propozimet kanë njësur të duken më realiste dhe të pranueshme. Me gjitha të delegacioni i ti i angazhuar në bisedimet me Rusin, refuzoj modelin Austriak dhe Suedez të propozuar nga Moska për neutralitetin u shtarak, tek kërkoj garanci absolute, ligjore dhe efikase për sigurin. Ne mundemi dhe duhet të luftojmë sot dhe tani, ne mundemi dhe duhet të mbrem shtetin, jetën ton dhe Ukrajinën, ne mundemi dhe duhet të negociem një pachet të drejt për Ukrajinën dhe garanci reale për sigurin që funksionojnë. Antar i delegacionit ukrainas, Mikhail Podolyak, sqaroi si se këto garanci duhet jen të jenë të nënshkruara nga disa shtete garantore, të cilat duhet të përfshihen për Krakowit në rast të ndonjë agresioni, të mbyllin menjëherë hapësirën ajrore dhe t'a furnizojnë atë mjaftueshëm me armë.